Ta pi me këtë gotë për shokë dhe shoqërinë, se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Ju mund thoni se janë të pije, janë të bë, po jena të pije, jena të bë, edhe deri që të zbardhin me këto çunat e pa ja them emrin, se të thënë më ka marrë Lek Luizi për reklam. Për atë zot jo. Janë stafi i Tribex që është i vetmi lokal në Tiranë që punon domethënë Krishtlindje, Bajram, Ramazan, Nevruz, Sultan, Çaran Tana. Për gjithçka, e keni full domethënë, s'keni s'ka nevojë për reklam. Këta janë merita tonë kina. A pi me këtë gotë për shokë dhe shoqërinë, se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Se vitet iki tutje dhe iki një nga një, se vajzat bëhen plaka, rinia moj nuk vjen më. Ju mund thoni se janë të pije, janë të bë, po jena të pije, jena të bë, edhe deri që të zbardhin me këto çunat e pa ja them emrin, se të thënë më ka marrë Lek Luizi për reklam, po për zotin jo. Për atë zot jo. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete, dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i Personazh.